Ka ndodhur një kthesë e madhe për thënë vërtetën, kthesë sigurisht globale, shtetërore e tjerë, por kthesë e jashtëzakonshme tek vetë Donald Trump. Trump është një, siç e njohim të gjithë, një gjithë bota është një tip dinamik i cili nuk do me ditë sepse kur kalon rrugës se shkel në një vend ku edhe nuk duhet shkel. Realisht kjo që ndodhi, edhe ajo çfarë po reflekton tani. Po reflekton një maturi, po reflekton një hapësirë tjetër, ka kaluar në një hapësirë jo thjesht djathas, jo thjesht intransigjent në atë që thot. Ka kaluar në një hapësirë më njerëzore, ka kaluar në një hapësirë të një babaj që papritur mund mos ishte.